ka ardhur shenja e fundit. E daljes e Dexhallit. Profeti Alejhi Selam na mësoi se një nga shenjat e fundit të botës është se njerëzit do të shkojnë në varreza dhe do të shikojnë aty personat e varrosur dhe do të thonë: ti je në një vend më të mirë se sa unë. Afër fundit të botës, njerëzit të cilët thonë të vërtetën do të trajtohen si gënjeshtar dhe ata të cilët të mashtrojnë do të pranohen në shoqëri si njerëz që flasin të vërtetën. Uralit se midis shenjave të vogla dhe shenjave të mëdha, është ardhja e Imam Mehdiut. Kur të vijë ai, do të jetë nisja e 10 shenjave të mëdha. Dhe ardhja e Dexhallit është sprova më e vështirë nga të gjitha këto. Shumica e njerëzve në shoqërinë e sotme nuk e lexojnë Kur'anin dhe nuk i kuptojnë këto shenja. Ata nuk e gjejnë dot kohën për të lexuar Kur'anin. Gjenë kohë për të qëndruar me orë të tëra për para telefonit apo televizorit. Zgjohuni. Duhet të kuptoni se si funksionon jeta. Nëse dëshiron të kuptosh se si Dexhallit do të arrijë të mashtroj miliona njerëz, duhet të mendosh se si ti je mashtruar duke harxhuar kohën tënde me gjëra të pavlera, me rrjetet sociale. Por kur vjen puna tek leximi i Kuranit, nuk gjen kohë. Pyetja e shumë njerëzve është: a ka ardhur Dexhalli? I dërguari Allahut na tregon një hadith. Nga krijimi i njerëzimit e deri në përfundimin e tij, nuk do të ketë asnjë njeri që do të jetë me përmasa fizike më i madh se Dexhalli. Përpara se Dexhalli të shfaqet, do të krijohet një sistem i tërë, i cili do të jetë në suport të plot të asaj që Dexhalli do të thotë. Ne nuk e dimë akoma se si do të realizohet kjo. A do t'jetë nga zhvillimet e mëdha teknologjike, të cilat Dexhalli mund t'i ketë në dorë, apo ai do të ketë ndonjë lloj fuqie të veçantë. Por nga ajo që arrim të kuptojmë sot, është se zhvillimet e mëdha teknologjike që po ndodhin dhe do të vazhdojnë të ndodhin, do të luajnë një rol të rëndësishëm. Kur Dexhalli të vijë, do të thotë: a më besoni mua si Zotin tuaj? Dhe atyre të cilët nuk do ta besojnë, ai do t'u thotë: në rregull. Dhe më pas do t'i ndaloj ata nga çdo furnizim ushqimor. Do të shkatroj çdo të mbjell që ata mund të kenë përgatitur. Ai do të ketë këtë lloj fuqie. A i dini se sot është arritur të prodhohet një lloj fare, e cila pasi mbjellet i jep prodhim vetëm një herë. Imagjinoni nëse përdorimi i kësaj fare bëhet i detyruar me ligj. Dhe kur Dexhalli të vijë të ketë në dorën e tij kontrollin e këtyre farave, profeti na tregon për Dexhallin, se ai do t'u thotë atyre që nuk e besojnë se nuk do të kesh ushqim për një vit. Kur sahabët, shokët e profetit e dëgjuan këtë, u trembën dhe thanë: e si mund të jetojmë një vit pa ushqim? Dhe kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. A jemi ne të gatshëm të qëndrojmë një vit pa ushqim? Të njëjtën pyetje pra kishin dhe sahabët: si do të mbijetojmë? Por profeti Alejhi Selam tha diçka shumë të bukur, të cilën ne duhet ta praktikojmë shumë në këtë kohë që po kalojmë. Është mënyra e vetme që mund të mbijetojmë në këto ditë të vështira. Profeti tha: ushqimi juaj në atë ditë do të jetë dhikri, thënia e fjalës subhanallah dhe la ilaha illallah. E vetmja mënyrë për t'i shpëtuar Dexhallit është përmendja sa më e shpeshtë e Allahut. Besimtarët nuk mund ta mundin atë në luftë. Nuk mund ta mposhtin dot ushtrinë e tij. Ajo që duhet të bëjmë është përmendja e Allahut dhe lartësimi i tij. Por çfarë bëjnë sot besimtarët? Ata janë më të përçarë se kurrë. Profeti na ka treguar se do të ketë me mira besimtar dhe besimtare që do të ndjekin Dexhallin kur ai të vijë dhe do të mashtrohen prej tij. Por si do të mashtrohen ata? A e dini se çfarë do të bëjë Dexhalli? Kur Dexhalli të vijë, ai do të bëjë të bjerë shi për 40 ditë. Dhe dita e parë e këtyre 40 ditëve do të jetë sa një vit. Sahabët u habitën kur dëgjuan për këtë. Dhe profeti vazhdoi shpjegimin e tij duke thënë: një ditë do të jetë sa një vit. Dita tjetër do të jetë sa një muaj. Dita tjetër do të jetë sa një javë. Dhe ditët e tjera do të jenë normale. Dhe nëse bëjmë një llogari të thjeshtë, kuptojmë se Dexhalli do të jetë në tokë afërsisht për një vit e 2 muaj e gjysëm. Në ditën e parë, e cila do të zgjasë sa një vit, Dexhalli do të fluturoj rreth botës dhe profeti na mëson
se ai do të di të flasë çdo gjuhë të botës. Më pas ai do të shkojë tek njerëzit dhe do t'u thotë atyre: Unë jam Zoti juaj. Njerëzit do t'i thonë: Si na e vërteton që ti je Zoti jon? Dexhalli u thot: Unë do të bëj që shiu të pushoj. Unë mund të mbuloj diellin me re, ose mund të bëj që ai të shkëlqej. Dhe kështu njerëzit do të mashtrohen dhe do ta besojnë atë. Më pas ai do të vazhdojë të bëjë të njëjtën pyetje tek njerëz të tjerë, derisa një njeri nuk do ta besojë. Dexhalli do t'i thotë: Nëse unë të pres në dy pjesë dhe më pas të bashkoj sërish, a do të më besosh? Dhe ky njeri do t'i thotë: Provoje. Atëherë Dexhalli do të mbledh një turm të madh njerëzish, dhe pasi do të ndajë këtë njeri në dy pjesë, do të kaloj mes ti dhe do ta bashkoj përsëri. Dhe kështu do të mashtrojë edhe shumë njerëz të tjerë, duke e besuar atë për Zot. Më pas do të shkoj tek një beduin, e ndacak shkretë të tjere, dhe do t'i thotë: A më beson mua për Zotin tëndë? Dhe beduini do t'i thotë: Pse duhet të të besoj? Dhe Dexhalli vepron përsëri në të njëjtën mënyrë, pasi mbledh një turm të madhe me njerëz. I thotë: O sikur unë të t'i ringjall prindrit e tu. Ai thotë: Në rregull, sillja ta sërish në jetë. Dhe kështu Dexhalli shkon tek varri i prindërve të tij, dhe në sytë e njerëzve, prindrit e tij ringjallën dhe i thonë: O biri ynë, besoje Dexhallin, sepse ai është Zoti jot i vërtet. Dhe profeti na mëson se në të vërtetë do të jenë dy shejtan, dy gjinde, të cilët do të marrin formën e prindërve të tij, dhe njerëzit do të mashtrohen nga kjo. Dhe kështu Dexhalli do të përdor mënyra nga më të ndryshme për t'i mashtruar njerëzit. Vetë emri i tij, Dexhalli, do të thotë ai që është mjeshtër në mashtrime. Kur ai të ecë, dy lumenj do të jenë gjithmonë pas tij. Në këtë kohë ne nuk e kuptojmë ndoshta se si mund të ndodhë kjo, por të jeni të sigurt se në një kohë të caktuar nuk do të jetë diçka e pakuptueshme dhe e paimagjinueshme. Ai do të ketë zjarr dhe ujë me vete. Por profeti na mëson se në të vërtetë zjarri i tij është ujë dhe uji i tij është zjarr. Kështu që ai do t'u thotë njerëzve: Hidhuni në ujë, mos u hidhni në zjarr. Dhe profeti na mëson se nëse ndonjë do të ndodhet në këtë situatë, atëherë hidhu tek zjarri i tij, sepse ai zjarr do të jetë i freskët si uji. Profeti na tregon për lindjen e mesme dhe për zonën e Shamit. Zona e Shamit nuk është vetëm Siria. Zona e Shamit është shumë e madhe se ç'është Siria sot. Nëse dëshiron të shohësh se sa është zona e Shamit, atëherë shikon në hartën e Shamit përpara ndarjes së zonave të lindjes së mesme. Pra duhet të shohësh në hartat e viteve 1900 ose më herët për të kuptuar se sa ka qenë zona e Shamit. Në të përfshihet Palestina, disa pjesë të Irakut, Jordania dhe Siria. Dhe profeti na mëson se do të ndodhin ngjarje të shumta në këtë zonë, dhe se Dexhalli do të krijojë bazën e tij në këtë zonë. Dhe Imam Mehdi do të ketë grupin e tij me besimtarë që e pasojnë, por ai do ta di që përsëri nuk mund ta mposhtë dot Dexhallin. Dhe në një ditë kur ata të jenë duke falur namazin e sabahut, Isa alayhi salam do të zbres dhe do të marrë përsipër ndaljen e Dexhallit. Në momentin kur Isa do të takohet me Dexhallin në një zonë të Palestinës, Dexhalli do të shikojë Isain dhe do të fillojë të shkrijë në vend. Në të njëjtën mënyrë, si kripa tretet në ujë, Dexhalli do të shikojë se fuqitë e tij kanë shteruar. Në hadith përmendet se Isai dhe Dexhalli do të ndeshen bashkë dhe se Isai do ta vrasë Dexhallin.